Nëse ndërhyn dhe ti, prishet e ky libri. Prishet e ky libri. A mund ta përfundoj të lutem me Lancën, nuk jam. Po, qoftë se ja Lancën le të flas atëherë, të lutem. Vetëm ti s'di ti vë shpikën o Aldo, ky është problemi jot. E ke këtë. Po, qoftë s'pëlqen asgjë tjetër. Jo, jo, nuk është çështje që s'pëlqen. Po ta përfundoj pra. Na rikthe tek marrëdhëniet e Ramës. Do rikthehem sepse Rama ka një politikë të qartë anti-Kosovë, pro-Serbi. Pse e bën? E bën për të mbajtur karrierën e tij. Sepse do i thoshin ti s'ke zgjedhje zotëri, ti je diktator, ti s'ke liri mediash, ti s'ke drejta njeriu, ti s'ke gjykata. Dhe ai mbyll syt se thot un po mbaj paqen. Dhe do e përmbyll, do mlejosh ta përmbyll. Më ke ftuar në emision. Në krah të Vučić ti kritikon kryeministën e Kosovës. Çfarë i thua ti europianëve? Dhe Vučićit. Ky është burri i mirë. Me këto mbaj paqen. Dhe Vučić i thot europianëve, ju kërkoni bëj marrëveshje me Aradinaj, me Kurtin dhe me tjerët, por Rama nuk merret dot vesh me ato. Shqiptarët smeren do të vesh. Rama është kritik me ata. Çfarë kërkoni mua serbit? Merren vesh. Ja Rama është kritik. Ja ku i dha pikët. Rendi Rama mas Ballkanit hapur? Po pse Rendi Rama? Kosova s'ishte. Bosnia jo, Mali zi jo, Europa jo. Po Rama shkrytë Vučić. Ku ti dha pikë? A izoloi Kosovën? Dhe tani e braktisi pa një shpjegim projekti më të madh. E izoloi dhe dëmtoi Kosovën. Pritse nuk ka mbaruar gjë për Aldo, do shkojë. Ka një përgjigje tjetër. Projekti e mbylla, projekti i ndarjes së Kosovës. Kush flirtoi me atë projekt? Karl Bildt, personalitet ndërkombëtar, ish kryeminist i Suedis, kryetari i Këshillit Politikës Jashtme. Ka thënë që është Rama, Daniel Serve dhe tjerë. Dhe e përfundova, të lutem. Të lutem. Ledje të lutem, ishte gati çanë të thosh. Qëndrimet e Ramës të fundit, po marr vetëm 3 qëndrimet e fundit. Po jo 3. Mos je jalo. Ado, ado, konferencë ndërkombëtare. Në negociatat për Kosovën, ndërmjetësues janë europianët. Aty janë europianët. Me Lajçak dhe Borrell është të gjithë BE-ja. Escobar është Amerika. Këtë tjetër kërkon Rama kur thot konferencë ndërkombëtare. Sa aty janë europianë dhe amerikanë aty janë. Besimi kundër. Këtë tjetër kërkon ai. Kush nuk po thot këtë? Pse konferencë ndërkombëtare? Erla, pse konferencë ndërkombëtare? Ditën që ishte sulmi ai tha konferencë ndërkombëtare. Nuk e kalon dot këtë duke thënë se ai është kryeministër. Tu nuk kemi shkarje. Tu janë 10 vjet. Por edhe ju shkani një herë më pas një gjashtë, po jo 10 vjet në një pikë. Pse konferencë ndërkombëtare? Kush do ulet tjetër? Po ja është Amerika. Po nuk e vënë ndryshim thotë edhe Manjani. Atëherë të rim këtu. Ku të rrim? Ku do të thotë që konferenca kombëtare vetëm të ulet Rusia? Të rrim të shërën që ka rezoluta a zotin Bunqi. Konferenca kombëtare është ulet Rusia. Ose Rusia do unë i ditë me Amerikanët, dhe Rama është lartë. Dhe qëndrimi tjetër, këto ditë, qëndrimi tjetër është Kosova, teritoria skujt, dhe ju Kosovës, teritoria skujt. Kemi diskutuar, ka qatë një përgjigje për shërën. Ardo, please. Ardo, please. Jo, Aram, please. Po, jo se e më në bulli, Aldo, ka vetëm një fjali. Kujti shërben kjo Kosova teritoria skujt? Ka vetëm një fjali. Kujti shërben të vikë forë dhe dalin Ati arëzoja Andos? Kjo rezolut, ati arëzoja Andos? Kjo është një qëndrimi pro Kosovës? Nëse Rama do të ndryshoj dhe shikoj të qëndrimet e më të ishkë që gjithë të Ramës. Burri mirë jo ka të drejtë Manjani. Burri mirë Rama ka të drejtë Manjani. Është detyruar të vinë në të qëndrim. Dy fjali. Është detyruar të vinë në të qëndrim. Ardo, si papara, është di papara. Ardo, është di mafësume, ka shumë za. Dijo, dijo, dy fjali vjetë më ju. O, Erla, dy fjali vjetë duelo. Një e para. Që nga momenti që ndodhi ngjarja, sa ka u bënja 24 shtator. U bë 3 javë. Rama si furbo që është, dhe këtu s'kam nevojë të më ndërprisni, furbo, më është dinak i papar. Patjetër. Nuk mund të reagonte më njëherë. Kishin nevojë për kohë, do të shikonte se do reagonin amerikanët, por thonë amerikanët jo, jo gjithë amerikanët. Prit, ja, ja, këtë ke tani që mund të bëj. Ja, e shikon si ma prish. Ke faktet gabim. E shikon, po ja pa. Reaguan amerikanët që kanë për Ramës. Po more ande, po pse më bën grozëri, po më mor burr dhe amerikanët nuk reaguan. Pra, reagimi amerikanëve ka qenë dhe ai në dinamik. Po ta shikoni që nga momenti. Ishte reagimi më i mirë. Ore, Ore Ardo, po si ka mundësi? Ka Chris Hill. Ore Ardo, ka çik, po merru çim, merru çim detajet, mos shiko vetëm, ej, o Ardo, të lutem, merru pak me nuanca, se janë shumë të rëndësishme nuancat politike më burr. Ai tepër gjeopolitik. Amerikanët vure mënyrën deklarata si kanë ndryshuar pa nga pak, një njerëz që ditë lexoj, nga momenti kur ndodhi ngjarja deri sot që ka kaluar 3 javë, ka një ndryshim te deklaratat e amerikanëve. Pra nëse përpara kanë qenë këtu, me kalimin e kohës janë ngritur, janë ngritur. Rama ka pas nevojë për të kohë, Rama nuk është se udhëheq Rama Shqiprin, ba. E udhëheq një lloj Amerike Shqiprin. Është një lloj Amerike. Tash do të dëgjosh Amerika e bëri mbushi me dronë Shqiprin. Rama është aft, Amerika e mbushi me dronë Shqiprin. Po vetë bëri Rama. Para dhe e dyta. Arjan nuk justifikohet Rama duke thonë Amerika. Ja shikoni druat botas. Po si pra? Ti po fuam tu qeverisën amerikan me dronë Shqiprin si ka mundi të mbushën amerikan. Ora do mund të lash të flisë. Jo Marian, si ka mundi që nuk mund të justifikohet Rama kështu. Më pak respekt. Nuk justifikohet, jo. Respekt kam patjetër. Unë them që ai është lojtar brillant. Mund të mos e dua unë, mund të mund ta kemi natë, po është lojtar brillant. Dhe po ta them sepse. Një e para kishte nevojë për kohë për të parë
një lloj Amerike, nuk do t'i vejmë në secilën. Dhe ose ne themi Amerika, po ka disa lloj Amerikash, e kupton? Një lloj Amerike që ai që atë e mbështet pa kushte, dakor? Pa kushte ose me kushte të tjera që nuk i dim. Dhe e dyta Aldo Masaro dhe një gjë vëlla. Rama po luan për një tjetër, që ndoshta ne këtu jemi shumë të vegjël për ta kuptuar, po na shkon në mendje, po ja un po e them sot. Liderin global. Po vëlla, jo më jo. Rama si do bëhet në histori vëlla? Duke bërë marrë për karrigën e ka zotja Dileka, vetëm për karrigën e ti. Po si ka mundësi e Moraldo fix në momentin që do lëshoj perlën, ti pas mundurin.